Në mesajin e ti të parë si Ministër i Brëndshëm, Tauland Balla kujtoi se policia ende nuk e ka bërë detyrën ndaj djalit dhe vëllait të ish deputetit Rahman Raja, arestimi të cilëve ka qenë kërkesa e parë që ai u ka bërë drejtorit të përgjithshëm të policisë dhe atij të policisë të Tiranës. Kërkesa ime e parë ishte ndalimi sa më parë arrestimi i vëllait dhe i djalit të deputetit, ish deputetit Fushkruis, Rahman Raja. Policia e shtetit ende nuk e ka bërë detyrën e saj. Balla paralajmëroi me largim nga detyra drejtuesit e policisë dhe institucioneve që pranojnë ndërhyrje në punët e tyre nga deputetët. Kush do të pranojë ndërhyrje nga deputetët nuk do të mund të paraqesë asnjë justifikim për qëndruar më tej në detyrë. Ju kërkoj që deputetin këtë etutje ta drejtoni tek unë. Ministri i Brendshëm dënoi edhe një herë ngjarjen e rënë të gjashtë korrikut në Kruaj dhe kritikoi ashpër mënyrën e menaxhimit të saj nga policia. Ajo skenë flet për një situatë të majisur më parë nga toleranca e papranueshme e policisë sa saj zone, e cila nuk i dëgjoi ankesat e banorëve dhe përpasoi zgjodhje të bëjë mburoj e palishmërisë, duke u sjellë si e fort me doptit dhe doput me të fortit. Balla kërkoi një ritëm të ri në luftën ndaj inkriminimit të punonjësve të policisë, duke kërkuar goditje në radhët e drejtuesve. Të mos më thot askush se një rrënjë kanabisi e ka një shans të rritet pa një policë që paguhet për të mos e parë, apo se një parcel kanabisi e ka një mundësi të vetme të korret pa një shef komisariati që paguhet nga trafikantët për të mos e shkullur. Sa drejtues e shefa komisariatës të policisë shtetit janë kapur deri më sot me presh në dur? Brenda 10 ditësh, Balla tha se kodi etik do të vendoset në çdo komisariat dhe drejtori policie, duke kërkuar shmangen e veprimeve dhe sjelljeve të ndaluara. Fatkeqësisht që edhe drejtori e shefa komisariatësh jo vetëm të frekuentojnë lokale ditën e natën, por edhe të kenë kontakte të papërshtatshme në mjediset e tyre, ku deri dhe u përcjellin kriminaleve informacione sensitive të punës dhe të aksioneve policore. Ministri i Brendshëm tha se brenda pak ditësh do trajtohet çështja e strehimit të familjeve të reja të policëve në 100 banesat e para, atyre që punojnë në detyra larg vendbanimit dhe strehimi i familjeve të dëshmorëve të policisë.